did Professor Milo. There were Professor Eshken Star. There were Professor Sinsionale Shtetror Organizata dhe Jeqeritare. There were Doti Rektor, Zonja Lokate Poblit, Zonja dhe Zotrinja Ambasador. There were Pismars. Në shkurt të filiti, nga një përfajsi Eshken Star në Universitetit Vjenës dhe Universitetit Karans, u gura ndirin një vlerat e arzakonshme të lumit të Josës dhe një përpjeket për të ndaluar ndërtimin e digave për hecet të lumit. Të shqetsuar nga heshtja dhe këmëngulja e qeverisë në tenderimin e digave, kjo përfajsi më dorëzoi një peticion për mbrojtjen e Josës, i mbështetur nga 776 shkencëtarë në 46 vende të botës, një pjesë e tyre personalitete të ekologjisë lumore, si dhe nga 129 ekspertë shqiptarë, një pjesë e njëma Universitetit Tiranës, por edhe institucionet të tjera të rëndë. Kjo përfajsi më informoj se lumi i Josës, objekt i kësaj tryeze, për vitin 2014, është identifikuar nga organizmat mjedisore ndërkombëtare të rëndësishme, si tepër i veçantë për vlerat natyrore dhe të biodiversitetit. I fundit në Europë, me rrjedhje të lirë, i egër, i paprekur nga ndërhyrjet e njeriu, nga burimi në Malet Pindos, deri në rrjetin Adriatik. Shqetësimi shkencëtarëve është se planet hidroenergjetike u japin fund vlerave që bartë një lumi i tillë me pasoje vetëm natyrore, por edhe ekonomike e sociale në mënyrë përgjatë. Duket se ky shqetësim i drejtë është faqur edhe nga Konventa e Bernës për ruajtjen e botës së egër dhe habitateve natyrore, nga vetë Parlamenti Europian në raportet e progresit 2015, 2016 dhe 2017, dhe së fundmi vetëm para pak ditësh edhe nga Komuniteti i Energjisë të Bashkimit Europian. Nga takimi muaj shkurt dhe nga informacionet e bashkëngjitura, kuptova se mbi 90% e gjithë rrjedhjeve lumore të vendit tonë kanë vlerë natyrore të lartë ose shumë të lartë, sipas standardeve të Natura 2000, rrjeti më i madh botëror i zonave të mbrojtura. Kjo përbën vërtet një pasuri natyrore në shkallë kombëtare, por edhe ndërkombëtare, dhe një përgjegjësi të madhe për ruajtjen e natyrës dhe biodiversitetit, si dhe i detyrim të vendit tonë ndaj shumë konventave dhe direktivave të Bashkimit Evropian. Duket se në këtë fazë tranzicioni, mjaft kaotik dhe pa shumë përvojë në zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, prej vitit 2007 është rritur jashtëzakonisht numri i përgjithshëm i heceve të ndërtuara në ndërtime sipër ose në plan për ndërtime. Ekspertët theksojnë se sot nuk ka deg lumi që nuk është në proces ndërtimi apo në plan për të përdorur për hece. Dendësia e heceve duket se është më e lartë në Ballkan, gati dy fish me vendet e rajonit. Mbi 80 hece janë vënë edhe brenda zonave të mbrojtura të vendit ose në zona që janë të mundshme për të mbrojtur në të ardhmen, siç është rasti i lumit Josë. Mund përmend tu përpjekjet e dështuara të botës akademike, mjedisorëve dhe paleovendore të interesuara për të ndaluar fillimin e ndërtimeve të heceve në parkun kombëtar të Valbonës. Ky duhet përbëjë një shqetësim rarë, jo vetëm për shkencëtarët, për ambientalistët, por për gjithë vendin, veçanërisht për vendimarrjen që duhet të jetë tepër e përgjeshme. Ndërtimi i heceve në shkallë të gjerë dhe aktivitetet të tjera ndërtuese, jo miqësore, madje armiqësore do të thoshë, veçanërisht brenda zonave të mbrojtura, ose zonave që mund të mbrohen të pakta, nuk mund të jetë kurrësi një rrugë e lehtë, një rrugë e qëndrueshme për zhvillimin e vendit. Shkencëtarët mungulin se veç e veç ose së bashku, hecet shkaktojnë ndikime të dëmshme, si në kohë dhe në hapësirë, në ekosistem dhe në biodiversitet, në brigjet lumore, deri delt dhe bregdet, në cilësinë e urave sipërfaqësore dhe nëntoksore, deri dhe në ashpërsimin e klimës dhe nxitjen e mëtejshme të ngrojes globale. Nga informacioni, duket se përbën shumë shqetësim edhe cilësia e hartimit dhe miratimit të raporteve të vlerësimit të ndikimit në mjedis për një ndërtim të caktuar për hece apo për çdo lloj tjetër ndërtimi pranë lumeve. Shpesh ato përgatiten në tavolinë në një mënyrë të nxituar, me shumë pak punë konkrete, kërkimore në teren dhe me shumë pa përgjeshmëri, miratohet ajo që dëshiron qeveria dhe koncesionari. Duket se asnjëherë nuk ka ndodhur që një raport i vlerësimit të ndikimit mjedis të kundërshtojë një ndërtim apo një kërkesë për ndërtim.
që është jonë përputhje me mbrojtjen e natyrës dhe të shëndetit të njeriu, apo jonë përputhje dhe me opinionin e përpauar vendas dhe ndërkombëtar, si dhe me kërkesat e përsëritura nga Parlamenti Evropian, Konventa e Benës dhe institucione të tjera. Këto ditë, po kështu, jam duhet ndihni për një letër të hapur drejtuar qeverisë nga Komuniteti i Energjisë në Bashkimin Evropian, ku shpreh shqetësim për vlerësimin e ndikimit mjedis të projektit të ECE po çemit mbivjos, jonë përputhje me kërkesat e direktivës europiane të vlerësim të ndikimit në mjedis. Çuditërisht, duket se këto kombana nuk dëgjohen, jo vetëm nga ekspertiza mjedisore, por dhe nga qeveria apo investitorët. Unë kuptoj se mos ndërtimi i ECE-ve brenda zonave të mbrojtura ose zonave të tjera të pambrojtura ende, por përsëri me vlera të veçanta si lumivjos, mund të ndikojë në humbje të shfrytëzimit të kapacitetit hidroenergjetik të vendit. Por shteti shqiptar në zhvillimin e tij duhet të ruajë në radh parë vlerat e natyrës dhe të shëndetit të njeriu. Kjo kërkesë zburon nga vetë Kushtetuta e Shqipërisë, neni 59, ku theksohet synimi për një mjedis të shëndetshëm dhe ekologjikisht të përshtatshëm për brezat e sotëm dhe të ardhshëm, si dhe për shfrytëzimin racional të pyjeve, ujrave, kullotave dhe burimeve të tjera natyrore mbi bazën e parimit të zhvillimit të qëndrueshëm. Ekspertët këshillojnë të gjenden burime alternative të energjisë për të plotësuar nevojat tona, për shembull shfrytëzimin e energjisë diellore, të cilën vendin e ka gjithashtu të pollshme. Kjo do të siguronte edhe furnizim më të ekuilibruar të energjisë, më të qëndrueshëm, por edhe më të shëndetshëm për mjedisin natyror dhe për vetë njeriu. Këto janë disa nga arsyet që më shtyn të organizoj këtë tryezë mbi të ardhmen e lumit vjos, ndërtim digash ose parkomtar, duke nxitur një debat mes shkencës dhe politikëbërjes, debat shpesh i mohuar në zhvillimin e vendit. Unë e mbështes një debat të tillë, me shumë vlerë dhe me shumë rëndësi, si për zhvillimin e vendit dhe për shfrytëzimin e qëndrueshëm të pasurive tona natyrore. Do të kërkoja nga qeveria që debate të tilla të ndodhin për herë, madje mundësisht të jenë të institucionalizuara me ekspert vendas dhe të huaj, sa herë që lind nevoja për plane ndërtimore madhore në vend. Personalisht, unë do të mbështesë ndalimin e digave, bivjos dhe shpallin parkomtar të pjesës lumore ku parashikohen hecet e poçemit dhe të kalivaçit. Bështes dhe përgëzoj edhe bashkëpunimin në vite mes institucioneve kërkimore shqiptare dhe të huaja në këtë drejtim. Për urimin nesër të qendrës kërkimore ndërkombëtare për vjosën në Tepelen, e shoh si një arritje mjaft pozitive dhe shpresëdhënëse në këtë drejtim. Rishikimi nga qeveria i planit ndërtimore mbi lumin e vjosës do të ishte vetëm një shenjë shumë e mirë demokracie në vlerësim të opinionit të përparuar kombëtar dhe ndërkombëtar, por edhe një reagim për gjithë këshillimet e përsëritura nga Parlamenti Evropian, ENCOM, Konventa e Benës, IUCN, e shumë institucione tjera. Çdo qëndrim kërkor nuk do të i shërbente të mirës së përbashkët për vendin, por njëkohësisht edhe rrugëson për një vend evropian. Uroj që tryeza e sotme të arrijë të vendosë një dialog të munguar midis shkencëtarëve, shoqërisë civile dhe institucioneve shtetërore me qëllim jo vetëm zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, por edhe ruajtjen e natyrës sonë mrekullueshme me të cilën jemi bekuar. Dhe kjo do të ndodhë sot, do të ndodhë tani dhe më vonë. Mjafton çdo qytetar i thjesht të shkojë e të shikojë Valbonën, se çfarë ka ndodhur, për të vënduar të kokë përpara se këtë gjë të ndodhi edhe me vjosën, edhe me lumen e tjerë të Shqipërisë, për të vënë kazmën edhe turizmit, që është një nga alternativat më afatgjata dhe më të mundshme për të kontribuar dhe për zhvillimin e qëndrueshëm dhe për ndihmuar shumicën e familjeve shqiptare që banojnë në zona të tilla. Faleminderit. Thank you, Your Excellency, Mr. President. The floor is for Rector of the University of Tirana. University of Tirana is one of the main organizers